Jemi rikthyer në program në intervistën tashmë me Daniel Serwer, ekspert amerikan për Ballkanin nga Universiteti I njohur John Hopkins. So, Mr. Serwer, we will pick up where we left, and then still the big question for the security of the region, but especially for Macedonia, is what happens next, either for EU or NATO membership, if the name issue is not resolved. What would you say? I don't know. It's difficult to say. I would hope that the EU would go ahead anyway and open negotiations. It would be difficult for NATO to go ahead, but I think the EU could if it wanted to. The other possibility is to revive the idea of the firearm entry into NATO, but you know, it's most people tell me, look, that's gone as an option. But in that regard, do you think that the NATO can create? I mean, nobody here in Skopje speaks about this. Everybody says, all officials are saying that they are looking to the option A and they don't even regard the other option. But still, my question is that if this fails, then can NATO create some other alliance with Macedonia, which technically would look like a member, but even though, you know, the Macedonian flag wouldn't fly in Brussels, in the NATO headquarters? I'm not a great expert on NATO in this sense, and you have to ask people who know the alliance better than I do. But I will tell you that, in a way, Macedonia has already done that. Mm-hmm. Because the relationship between the Macedonian army and the Vermont National Guard, and your defense minister, I think, is going to be visiting there this week, okay, is an alliance relationship. They fight together. They have fought together in Afghanistan. The Macedonian army has defended NATO headquarters in Afghanistan. You don't get to be much more of a member of an alliance than that. And I think it's maybe time to give a little bit more political prominence to what Macedonia is already doing for the alliance and the relationship it already has, especially with the Vermont National Guard. But the Vermont National Guard means people who are deployed to combat zones, and Macedonian army troops have been deployed to combat zones with them. Yeah, but we must take into consideration the context, and that's Russia right now. And just this afternoon, you said that the Russian influence can actually create a lot of problems in Macedonia and abroad. And if you have the problem in Macedonia with some kind of influence, NATO will be involved in a way. So don't you think that they should be? Again, I'm saying no one says this, but still the question is there, innovative, how to include Macedonia in the alliance? They should be innovative in including Macedonia as much as possible. What I'm telling you is that they already have been, in a sense, and that we can do more of that if it becomes necessary. And quite in the end, Mr. Serwer, you have followed the Balkan development through the years. What is your assessment in this regard? Has the region moved forward, and do you think that it's not prone anymore to these kind of influences that might come and try to damage these countries and all the geopolitical scene? Look, every time I come to the Balkans, somebody says to me, things were better under Tito. Things were not better under Tito. You're forgetting a lot about the way things were. In addition, they are much better than they were in the 1990s. You've got to remember that when I visited Kosovo in the 90s, there were guys wandering around the countryside in KLA uniforms. I mean, this was a war zone. And Macedonia was very much at risk during that period. I think things are much better than they were under Tito. I think they're much better than they were in the 1990s. There are still risks here, and the Russians will do everything they can to aggravate the situation. And we have to be alert to that. And
make sure that they are not successful. But 10 years from now, I expect Macedonia to be a member of the EU, to be a member of NATO. I expect you to have a much higher standard of living than you do today. I don't know how many statues you'll have, but I do think everybody will feel it was worth it. And in regard to NATO, we discussed it, but of course you have met with a lot of EU officials as well. Do you think that Brussels will have this sentiment as well and try to push things I do. faster? I think Brussels has had an awakening, to tell you the truth. When they said at the beginning of the life of this commission, they said no more enlargement during the life of this commission. And now they're saying, yeah, we're going to enlarge, and we're going to do it pretty quickly. So quickly that Serbia is now faced with a deadline really of next year for resolution of the final status of Kosovo, for example. That's amazing that an issue which you and I might have thought was 10, 15 years in the future, today is on the negotiating table. So for Macedonia as well, it seems to me, you have to realize the urgency, and the urgency not just of passing a lot of laws in the parliament, but of implementing them on the ground so that Brussels and all of the European capitals have confidence that in admitting Macedonia, they're gaining something, they're not losing something. Mr. Serwer, thank you very much for being on this program. It was a pleasure. Të dashur teleshikues, ishte pra intervista me Daniel Serwer, ekspertin amerikan për Ballkanin nga Universiteti John Hopkins. Sigurisht pak më herët patët mundësi të ndiqni gjithashtu intervistën interesante dhe shpjeguese me analistin ekspertin juridik Naser Zyberi. Programi 200 vjen sërish javës që vjen. Deri atëherë nga unë Azim Rashidi. Mirupafshim. Jemi rikthyer në program, në intervistën me Naser Ziberin, ashtu siç thamë edhe në çeljet e këtij programit. Pak më vonë do të kemi edhe një intervistë me Daniel Serwer, një nga ekspertët më të njohur dhe më të mëdhenj amerikan të Ballkanit. Sigurisht do të diskutojmë edhe për këtë çështje, për ligjin për gjuhët dhe çfarë efektesh mund të sjellë ose si mund të keqpërdoren situatat e tilla kur ka tensione, por fillimisht me zotin Naser Zyberi aty ku e lam. Përderisa kjo është zgjidhja që siç edhe sqaruat, pra ku Komisioni Juridiko Ligjvënës në Parlament do ta bëj punën e tij dhe do t'i jap të drejtë gazetës zyrtare ta botojë ligjin, sipas jush pse nuk bëhet kjo? Tani përsëri janë çështje politike të qarta këto çështje, po. Domethënë ose të vlerësimit politik. Pse mendoni që nuk bëhet kjo, zoti Zyberi? Po sigurisht që shumica parlamentare ka njerë dilemë si dilet prej situatës. E dyta, mund të pritët një afat i kuptueshëm që presidenti të vetëdijsohet se ka bërë shkelje kushtetuese, keqpërdorim të pozitës zyrtare dhe ta kryej obligimin e tij, sepse ne kemi pas praktik të këtil, kur presidenti refuzoi që të mandatoj një kandidat për kryetar qeverie dhe pas një muaji e sa u tërhoq duke kërkuar gjoja disa garanca se nuk do të cënohet unitariteti, sovraniteti i shtetit e kështu me radhë, dhe pastaj ajo i shërbeu si lejtmotiv për të bërë obligimin që kishte dhe që ishte i detiruar. Ndoshta në ndërkohë udhëhiqen ashtu negociata, që presidenti të kërkojë ndonjë garancë, të cilën mund t'ja jep ose Komisioni Juridiko Ligjvënës, ose vetë parlamenti, ose qeveria, se pas aprovimit të ligjit, si do të zhvillohet situata e tjera, dhe në këtë mënyrë presidenti pra të gjej një justifikim të vetin dhe të bëj
dekretimin e ligjit, ose ka kalkulime të tjera që të tensionohet situata nga marrja e vendimeve shumë të rëndësishme si që janë negociatat për emrin, dhe në këtë mënyrë mos të tensionohet në mënyrë plotësuese atmosfera politike, po këto më janë interpretime dhe sfere shpekulimeve politike. Dhe pikërisht këtu, do me dhe edhe parë nga aspekti kështu juridik, tani ligji ka mbetur në mes, as këte, as ande. Duke sikur zgjatet agonia, në situatë ku ka tensione politike ose ku ka edhe momente geopolitike që ndikojnë jashtëzakonisht shumë në politikë bërjen e rajonit, a mendoni që është e drejtë të zgjatet kjo agonia? Logjika, si që shpjeguat ju, do të thoshte që ligji të hyjë në fuqi dhe pastaj gjithë elementi i shpjegimit të ligjit ose të kushtetueshmërisë do ta zgjidhë gjykata kushtetuese. Po kjo nuk do, duket sikur zgjatet agonia. Logjika thotë që ligji tani më duhet të aplikohej, që do të thotë të ishte përfunduar e gjithë procedura për shpalljen e tij, të ishte dekretuar e kështu me radhë. Dhe me këtë ta fitonin të drejtën e ushtrimit të instrumenteve juridike për kontestimin eventual të përmbajtjes së ligjit. Dhe në këtë mënyrë do të kanalizohej situata dhe do të merrte formën e saj juridike. Tani ka mbet në një situatë të pa qartë se si do të vazhdohet, ndërsa Maqedonia fatkeqësisht ka kështu përvoje, kur janë sjell ligje dhe president të caktuar, kanë refuzuar dekretimin, nënshkrimin e dekretit për shpalljen e ligjit, dhe në këtë mënyrë ato ligje kanë mbetur në sirtarët e parlamentit. Kuptohet që ky ligj është i një rëndësie të veçantë dhe nuk mund ta ketë fatin e atyre ligjeve, dhe detyrimisht parlamenti do të merret me këtë çështje. Detyrimisht qeveria, shumica parlamentare, presidenti i shtetit duhet ballafaqohen me këtë çështje. Pyetja është, a do ta zgjidhim aktualisht tash dhe konform dispozitave kushtetuese, apo do të pritet eventualisht zgjedhja e presidentit të ri në vitin e ardhshëm dhe në këtë mënyrë të tejkalohet procesi. Por që ky ligj do të hynë në fuqi, në këtë formë apo tjetër, ajo patjetër që do të hynë. Dhe këtë në fund, duke qenë një ligj i rëndësishëm, siç edhe e përshkruani, dhe duke qenë kështu në mes, i miratuar, po jo në fuqi, praktikisht krijon tensione, ose mund të jetë burim për tensione. A mendoni që mund të keq përdoret nga gjitha ato influencat të ndryshme që i vinë Maqedonisë në momente kur Maqedonia do të zgjidhë çështjen e emrit, kur mund të antarësohet në NATO, i dim aspektet gjeopolitike. Nuk do të ishte më thjesht përsëri pyetja të miratohet dhe pastaj? Më mirë do të ishte që kjo çështje të absolvohej dhe në momentin e marrjes së vendimeve kruciale rreth çështjes së emrit, rreth antarësimit në NATO, mos ketë tensione të tjera. Mos ketë elemente të cilat mund të tensionojnë marrëdhëniet ndërretnike, sepse ky ligj mund të nxit reaksion ndërretnik. Çështja e emrit është më tepër e një karakterit brenda intraetnik Maqedonas. Nuk besoj që mund t'i trazoj marrëdhëniet ndërretnike. Prandaj çështja e ligjit do duhet tani të ishte e harruar dhe të merreshin me përmbajtjen e tij subjekte të cilat kanë interes për ta konfirmuar eventualisht kushtetueshmërinë e normave të këtij ligji apo jo. Fatkeqësisht, pra, situata është status quo, kemi ligj të aprovuar, por ligj të papublikuar. Shprehje të vullnetit të shumicës dhe vendim të parlamentit të suspenduar nga voluntarizmi i presidentit të shtetit, që është nonsens i papar, sepse Maqedonia nuk ka sistem presidencial dhe presidenti nuk mund ta substituoj funksionin juridiko-ligjëdhënës të parlamentit dhe ta suspendoj. Dhe gjithë kjo një farë mënyrë një burim tensioni si për faktorët e brendshëm dhe të jashtëm që duan të kenë ndikime të ndryshme në Maqedoni, mos përdorin fjalë më të ashpra. Padyshim që nxit situata të padëshirueshme, rrit tensionet dhe prish
atmosferën në raportet ndërretnike dhe paraqitet si pengesë për marrjen e vendimeve të mëdha më të tjera para të cilave padyshim që Maqedonia gjendet. Zoti Zyberi, ju falemnderit për gjitha elekuencën dhe sqarimin e normave ligjore në mënyrë më të kuptueshme për audiencën e gjerë. Ju falemnderit edhe një herë që ishit pjesë e këtij programi. Do që të ba pak më herët intervistën me zotin Naser Zyberi dhe ashtu siç paralajmërova pak më herët në program, kemi dhe një intervistë sonte, kësaj radhe me Daniel Serwer, ekspert amerikan për Ballkanin nga Universiteti John Hopkins dhe zoti Serwer tashmë është në studio. Mr. Serwer, it's a pleasure to have you on this program. My pleasure. You just arrived from the meeting with the president. Let's start from there. And just before this interview, we discussed the situation which involves the president. But what I want to ask you is, did you have a notion that the president, by not signing the law of the languages, as it's called, actually can create a possibility for other tension in the country? Within the country and from outside? I certainly think that there's some potential for increased tension within the country from many sources, not only from this one, but also from the question of the name issue, also from the ambition for NATO membership. There are lots of potential sources for tension. And I think it's very important to focus on solving these one by one in a pragmatic kind of way. Of course, I'm going to ask you about the NATO and other influences that might come to Macedonia or EU integration. But you had a meeting with the president, and do you have a feeling that he understands that by not signing a law can actually contribute to these tensions? What's your opinion on that? I don't feel free to share all of what the president said to me, but it's quite clear that he feels that there were both procedural errors and substantive errors in the language law, and feels that it's his obligation to the Constitution to do what he's doing. So it's unclear to me how this is going to get resolved, but I know I can propose many ways in which it would get resolved, but it's no point in my proposing anything. I think what's important is what Macedonians decide to do. Of course, but since you mentioned this element, what do you think it should be done? Well, I think you have to have some sort of check on the legislation, whether it fulfills the Ohrid Agreement, whether it fulfills the Constitution. It's not uncommon for constitutional issues to arise, and of course they create tensions. We have the same problem in the United States. And early in a state's existence, these problems are even stronger than later on in a state's existence. Macedonia is still a young, independent state. And naturally, these things cause some tensions. But look, Macedonian citizens are also people who have stepped back from the brink of disaster repeatedly. And I have a lot of confidence that you can find solutions if you look for them. And a last one on this topic. There is a lot of debate over here about this law. But what do you think? Does it contribute to bridge people or to divide people? It's hard to tell you the truth. I mean, Macedonia was always a place described to me, and I think accurately, as a place where people lived separate, parallel lives. The Albanians and Macedonians in particular lived separate, parallel lives. In some respects, that's gotten worse over the years, partly because the schools have separated a little bit more than in the past, partly it's a natural evolution in a certain way. But at the same time, I think it's very important to create a common civic identity. I don't want to take anything away from Macedonians. I don't want to take anything away from Albanians. What I want to do is add
a common identity as citizens of Macedonia. That seems to me the right direction for a solution. Okay, the Albanians would argue that if the state would recognize legally the use of their language more and more, in a way they will bond more with the state. So in that regard, do you think it will help? I think it would help, but I think it also creates fear among the Macedonians. Okay. So you have to satisfy the Albanian desire for more connectedness to the state, and you have to relieve the fears of the Macedonians. And there are ways of doing that. You are clever people, I'm sure you'll find them. Mr. Serwer, not only this issue, as you mentioned, but other issues which are open to Macedonia. There are fears that may be used by other forces that would like to influence in whatever way for stepping back a lot of processes that Macedonia has started, one of which is EU integration. Do you think that the politicians, and you have met some of them now, do you think that the new government and these politicians are aware of geopolitical influences that Macedonia can face? And these open issues like the language or the name can actually bring the country in a way back instead of going forward? Yes, the politicians that I've talked to are acutely aware of this. What are they aware of? They're aware of the Russian meddling and troublemaking. Mm-hmm. How could you not be after the invasion of Ukraine, the assassination attempt in Montenegro, the murder in Great Britain? The Russians are up to no good, and they will do no good to Macedonia if they get a chance. At the same time, the Europeans have been somewhat absent because the last 10 years for Europe have been 10 years of economic crisis, Greek financial debacle, of slow growth. They're now recovering from that. And they did something in February that's really superb. They reopened the question of accession. And that you should be celebrating in the streets about, because it gives Macedonia a real perspective, a real European perspective. At the same time, the Americans have been a little less present too. We underwent our own democratic transition, and there have been a lot of uncertainties about our current government and exactly what policy it has vis-a-vis the Balkans. Fact of the matter is that the policy has been continued. That is, at the bureaucratic level, everybody's continued to do the same things, but also Vice President Pence and National Security Advisor H.R. McMaster, who's now out of the White House, they have continued the prior policy of NATO and EU membership for whatever countries qualify and want it. In this regard, and you have said that today as well, that actually is a great opportunity that the EU has given, let's say, another chance to the Balkan and, of course, to Macedonia. But I will return to the US relation with Macedonia. But on this regard, having in mind the name issue, what should Macedonia and Macedonian citizens think when it comes to integration? In a sense that the name issue still might be a problem. It is a problem. It's not might be, it is a problem. Mm-hmm. I disagree with my government's decision to delegate to the Greeks our veto on NATO membership, which is what we did by saying that Skopje and Athens had to come to an agreement. I think that was a serious mistake. But it leaves you no option. You have to reach an agreement with Athens. Mm-hmm. It's a done fact of life. So what kind of agreement? Well, it has to be an agreement, I hope, that preserves Macedonian identity, preserves the identity, the integrity of the Macedonian state, also preserves, doesn't do any harm to Albanian identity. The Albanians are even stronger supporters of NATO membership than some of the Macedonians are. And it seems to me it should be something that reinforces that common civic identity
that I referred to, a kind of European Macedonia. Some people would even like it called New Macedonia because that would suggest that there was a new identity. Others don't like that idea. Look, you need an agreement with Athens. You need it soon. You've got a government that has been pursuing it vigorously and intelligently. I can't tell you whether they're going to succeed or not. You cannot, but would probably, of course, you cannot say directly, but still, we have this momentum now, which we didn't have before. Do you think that there are great chances this issue to be resolved? I think it's still extremely difficult. The Greeks are not, they're in a strong position, and they're not playing games. They're very hard over about this issue. And why are they hard over? And I think this is important for people in Macedonia to understand. They feel that Macedonia, using the name Macedonia, threatens Greek identity. It's lack of confidence in their own identity that is making the Greeks hostile about this issue. You should understand this. This is a classic Balkan problem. Exactly, but we are in the situation where, you know, one country can be stuck and the other, you know, might use these kind of arguments that we already mentioned. And then how to go forward. And you mentioned something very interesting just before, you know, saying that US government before, you know, they behaved in the way they behaved and then they granted the Greeks to use the veto. But the big question here is what happens if there is no solution? And you just said that that is quite difficult to reach a solution. So are there other options for Macedonia? Let's focus first on the NATO integration. Look, there are always other options. What will they be? And in the past, I have strongly advocated NATO membership as the FYROM, the former Yugoslav Republic of Macedonia. But that is out of the question right now. A lot of the people are saying, a lot of officials are saying that. That's right. It's out of the question right now, but if the Greeks refuse a reasonable solution, and it's clearly their fault, you know, that idea might revive. The problem with that idea, and it's a very serious problem, is that you need the President of the United States to advocate that solution. The President of the United States tried in 2008, and he failed. Yeah, but so how do you get it back? We have a new president right now. Right, but how do you tell a new president that George W. Bush failed, but we want you to try again? You know, who's the official who's prepared to tell Donald Trump, who prides himself on success, that he should try and maybe fail again? So that's a big problem with the solution that I have advocated in the past. So I'm ready to throw in my chips and bet on the current government, on Zaev and Dimitrov, to come up with something that can prove viable, not necessarily instantaneously, but that will be an agreement that leads in the direction of an ultimate solution. But Mr. Serwer, you also speak openly about Russian influence. You just mentioned before, and then you also say in all your public speeches or writings that actually the Russians are capable to do a lot of things. In this sense, Greek is part of NATO. So basically it's part of the Western European alliance. Don't you think that that's an argument to actually try and find other solutions or push the Greeks to, if you think that the Greek side it might be a problem, to reach a solution? Because we have these geopolitical developments that obviously, as you mentioned very oftenly, can be dramatic. Look, it is an argument, and it should be made with the Greeks all the time. But Greece is the country that has its own internal politics, and its internal politics have dictated some very strange things. You remember Samaras,
who advocated the breakup of Macedonia, publicly advocated the breakup of Macedonia. This is outrageous for a NATO ally to advocate the breakup of a neighboring state that is intended to become a NATO ally. But you have to recognize that that's part of the Greek political scene, that kind of strange argumentation in my way of thinking. So, of course, the Russians want to block NATO membership for Macedonia. They lost in Montenegro. They're going to lose in Kosovo. It's unclear what's going to happen with Bosnia and Serbia. They've already lost in Croatia, Macedonia, and in Croatia, Albania, and Slovenia. We want them to lose in Macedonia as well. And that loss should come quickly rather than slowly, because it would help the momentum of reform throughout the Balkans and give the Russians something to think about and something to check their behavior, not only in the Balkans, but in Georgia, in Ukraine, in Moldova. It seems to me NATO at this point, NATO expansion has become an important signal to the Russians that they have to stop making trouble in the West. But, you know, speaking in such manner where the security of the region can be threatened, one should think that the Greek side and Macedonian side should really be alarmed and actually find a solution. Absolutely, and I think there are people in Greece and in Macedonia who are motivated that way to try to find a solution. But the fact of the matter is that there are still people who resist a solution. And I understand perfectly well, in Macedonia, change the name of your country is a difficult request. It's not easy, especially for a young country. And I understand also in Greece that for them, with a somewhat insecure identity, that they feel the need to reassert Greek possession of the term Macedonia, even though it's used in referring to 1,257 places in the United States, and they've never complained about its use. Maybe because you're a little bit far away, but that's something that the Greek side should address. But what do you think that the new administration in Washington is doing right now on this regard? I will ask you maybe the same question about Brussels and European officials, but what do you think that the new administration can offer something new to help to resolve this issue? I'm not sure that they can offer a lot new. Mm-hmm. What they're doing, I think, is maintaining their previous position that Athens and Skopje have to come to an agreement and that there's urgency about the matter. The Europeans are doing the same thing, but they're doing the same thing with a new feature. And that new feature is the date 2023, because that's the date by which, if you qualify for membership in the EU, you can hope to exceed by 2025. That's fantastic. I mean, if you had asked me to predict in January, would the Europeans reopen the question of enlargement by citing a specific date, I would have said, I don't think they have the courage to do that. I'd have been wrong. They had the courage, they did it, and it seems to me people here have to realize that this is a fantastic opportunity. Yes, but still there is some skeptical coming from Europe. For example, the president of France, just saying that, they are not sure how to, I mean, I'm generalizing now, but how to react on the idea of enlarging Europe. But nevertheless, there is this opportunity which it didn't exist before. But then again, we find the Greek momentum there. Do you think that the Greek government, this Greek government, which a lot of people think that is more liberal, would actually create some other ways or create some other opportunities that would allow Skopje or Macedonia to go forward? Because still, as we know,
a lot of reforms should be done, and in the process, they will have a lot of opportunities to block it if they want. That's right, which is a good reason why they should let it go ahead at this point, because they have lots of other opportunities to block it if they want. There's nothing final about this, but I want to remind you, 2 years before the invitation to Montenegro for NATO membership, Đukanović came to the United States, and he was met with a wall of skepticism about NATO membership for Montenegro. A wall of skepticism. And he refused to back down. And he kept up his own preparations and his own commitment, political commitment. And he won his bet, because you can never be sure what will happen 2 years later. 2 years later, the Americans were looking for a signal to the Russians. You know, we can expand NATO whether you like it or not. And they did it with Montenegro. You have to get ready, and when the political window opens, you go through it. But you have to be ready first. You have a lot of knowledge, of course, about Balkan countries and Balkan region. We will make a small break and we will come back again to ask you a few more questions about what would happen if, unfortunately, the name situation is not resolved, but after a while. Do të bëjmë një shkëputje të shkurtër të dashur teleshikues dhe rikthehemi me pjesën e fundit të intervistës me ekspertin e njohur Daniel Serwer. Na ndiqni. I'm going on too long. Dhe jemi rikthyer në studio ku do të fillojmë, siç tham, fillimisht me intervistën e parë. Të ftuar të parë kemi zotin Naser Zyberi. Përshëndetje, mirë se vini në program, zoti Zyberi. Mirë se gjeta. Zoti Zyberi pak më herët, disa ditë më herët, kishte një deklarat ku në një farë mënyrë sqaroni se si mund të dilet nga situata aktuale, që ka të bëjë me ligjin për gjuhët, dhe kjo çështje disi vazhdon të mbetet në fokusin e opinionit, por do të diskutojmë edhe efektet politike, por do të fillojmë tek ato teknike. Ju mendoni që ka zgjidhje për këtë çështje? Ta sqarojmë se si, sepse shumë të tjerë juristë të ndryshëm, por edhe politikan, që e kundërshtojnë në miratimin e këtij ligji, thonë, nëse presidenti nuk e nënshkruan, ligji nuk mund të hyjë në fuqi. Patjetër që rrugdalje duhet të ketë. Në të kundërtën do të paraqitet bllokade funksionimit të organeve të pushtetit shtetëror, në këtë rast pushtetit ligjvënës dhe atij ekzekutiv, pra qeverisë dhe parlamentit. Mund të supozohet se në çfarë situate mund të vi shteti nëse presidenti i shtetit fillon dhe një nga një refuzon nënshkrimet e dekreteve për hyrje në fuqi të ligjeve. Kjo do të thotë që një person, në këtë rast, qoftë ai edhe president, ta suspendoj rendin juridik të rregulluar me kushtetut dhe ti çfuqizoj nga funksioni parlamentin dhe qeverinë. Dhe kjo do të ishte një situatë ekstraordinare e cila nuk mund të tolerohet. Po, do t'ju pyes në fakt për përgjegjësinë e presidentit. Ai me siguri, me gjithë ekspertët që i ka rreth vetes, këtë gjë duhet ta di. Megjithatë, situata është kjo. Ligji vazhdon të jetë në sirtar, apo dhe nuk firmoset, nuk del dot në gazetën zyrtare, nuk futet dot në zbatim. Po, unë këtë hyrje bëra për të sqaruar se patjetër duhet të ketë rrugdalje, sepse mund të ballafaqohesh me një president të kësaj natyre, i cili mund të vënë në situatë të paparashikueshme. Prandaj, detyra e organeve të pushtetit shtetëror, në rend parë këtu parlamentit, shumica parlamentare është që të gjejë rrugdalje nga situata në të cilën gjendemi. Dhe tani të hymë në pjesën teknike të normuar me aktet pozitive të shtetit. Parlamenti, siç dihet, aprovoi ligjin për përdorimin e gjuhëve. Në lexim të parë, në lexim të dytë, ja dorëzoi presidentit, i cili refuzoi nënshkrimin e tij, dhe parlamenti për herë të tretë, me shumicë absolute të votave, përsëri u deklarua se mbetet pas propozimit të bërë, dhe në këtë rast kushtetuta thot presidenti është i detyruar që ta nënshkruajë dekretin për shpalljen e ligjit. Dhe tash jemi në situatë kur ai edhe përkundër kësaj nuk e bën nënshkrimin e
aktit për shpalljen apo promulgimit të ligjit. Paka shumë edhe kjo çështje ndoshta është ezauruar në opinion, sepse përderisa kushtetuta thot ose nuk jep një afat pas gjithë kësaj që ju e shpjegua se kur mund ta nënshkruaj presidenti, në fakt mbetet kjo që quhet edhe vrima në ligj apo jo, ose hapësira ligjore dhe interpretime të ndryshme. Por realiteti është ky. Presidenti nuk e nënshkruan. Ju keni sugjeruar se Komisioni Juridiko-Ligjvënës në parlament mund të ketë një rol në këtë kontekst. Dy mundësi janë të kërkimit të zgjidhjes nga situata, kur presidenti pra edhe përkundër vendimit të parlamentit me shumicë absolute ka qëndruar pas këtij akti. Njëra rrugë është që të bëhet interpretimi i dispozitës. Si duhet vepruar në situatë të këtillë çfarë kemi. Dhe kjo do të thotë, unë jam i tharë i qëndrimit, se është absolvuar çështja e promulgimit të ligjit. Dhe ligji duhet llogaritet se është i dekretuar nga presidenti. Është problem tjetër se presidenti abuzon me detyrën e tij zyrtare dhe thën dispozitën kushtetuese dhe nuk e dekreton ligji, respektivisht nuk e nënshkruan. Por si çështje juridike është e absolvuar, sepse gjitha situatat për sjelljen dhe shpalljen e ligjit janë të absolvuara. Po kush mund ta bëj, pra edhe një herë se këtu është çështja. Kjo është një situatë që të supozohet se ligji i ka plotësuar të gjitha elementet kushtetuese juridike që të shpallet dhe të hyjë në fuqi, të shpallet në gazetën zyrtare. Dhe ka subjekte të tjera të cilët e kontestojnë procedurën, ligjshmërinë e sjelljes së ligjit. Do t'ju pyes edhe për këtë pjesë, se sigurisht që edhe kjo është një nga mënyrat ose një nga arsyet që kundërshtohet, por të mbesim tek ajo që ju pak më herët thatë, se kërkohet ndoshta një interpretim ose një shpjegim të dispozitës ligjore. Në të cilën pra do të thuhet se janë absolvuar, janë konsumuar të gjitha kushtet juridike për hypje në fuqi të një ligji të miratuar. Dhe ta shtrohet pyetja se kush duhet ta bëjë këtë? Pikërisht. Pyetje shumë e logjikshme. Kush? Kush duhet ta bëjë? Duhet ta bëjë organi i cili e ka sjell ligjin. Në këtë rast parlamenti. Në bazë të nenit 68, paragrafi para linea e 2, ndër të tjera kompetencë e parlamentit është sjellja e ligjeve dhe interpretimi i tyre. Pra, ka autoritet kushtetues parlamenti, që jo vetëm të sjellë ligjet, por edhe ta interpretoj përmbajtjen e tyre, që do të ta interpretoj edhe dispozitën kalimtare të ligjit i cili thuhet se në afat prej 8 ditësh pas shpalljes së ligjit në gazetën zyrtare, ligji do të hyjë në fuqi, sepse kontestuese është kjo pjesë e ligjit. Dakor. Dhe në këtë rast pra, Komisioni Juridiko-Ligjvënës i parlamentit duhet ta konsumon këtë çështje, duke thënë se me që parlamenti pas refuzimit të dekretimit të ligjit nga ana e presidentit nuk u nënshkruhet përsëri, llogaritet se ligji është sjell konform dispozitave kushtetuese, ligjore dhe të rregullores për punën e parlamentit. Unë e hapa në këtë mënyrë, në këtë mënyrë, interpretimi i këtillë i Komisionit Juridiko-Ligjvënës, i konfirmuar në seancë parlamentare nga shumica në parlament, duhet jetë baza juridike që do t'i shërbej gazetës zyrtare si organi i cili bën publikimin shpalljen e ligjit, si bazë juridike për ta bërë shpalljen e ligjit dhe në këtë mënyrë ligji të hyjë në fuqi. Sepse në këtë rast, organi i cili bën shpalljen e ligjit, gazeta zyrtare, thotë unë nuk kam akt juridik në bazë të cilit duhet ta bëj shpallje. Do me thënë dy çështje, tek rregulloria e parlamentit thuhet në mënyrë eksplicite se Komisioni Juridiko-Ligjvënës i parlamentit pra ka të drejtë të shqyrtoj edhe kushtetueshmërinë e ligjeve. Interpretimet, po. Në këtë kontekst, që ta sqarojmë rolin e këtij komisioni të parlamentit, pra ky komision
është, si me thënë, organi më i lartë i cili mund të bëjë çfarëdo lloj vlerësimi para se të hyjë ligji në fuqi, sepse pas këtij momenti kur ligji hyn në fuqi, atëherë këtë interpretim e bën gjykata kushtetuese. Kështu të sqarohemi. Komisioni juridiko ligjidhënës, në bazë të dispozitës që e përmenda, thuhet se jep interpretim autentik. Çfarë do të thotë interpretimi autentik? Interpretimi autentik do të thotë sqarim i vullnetit të ligjidhënësit se çka ka dash të thotë me aktin me të cilin e ka sjell. Ndërsa gjykata kushtetuese ka rol tjetër. Ajo shqirton kushtetutshmërinë e një akti të përgjithshëm me kushtetutën. Dhe kjo është ajo pjesë e dytë që e përmendëm pak parë. Të gjithë personat të cilët pretendojnë se dispozitat këtij ligji janë në kundërshtim me kushtetutën, adresën e kanë gjykatën kushtetuese. Sepse vetëm gjykata kushtetuese shqirton kushtetutshmërinë dhe ligjshmërinë e normave juridike. Dhe prandaj ne nuk kemi ardhur në situatë që ta kontestojmë kushtetutshmërinë dhe ligjshmërinë e aktit. Sepse akti nuk ka hyrë në fuqi. Po të hypte në fuqi ligji, atë drejtë ka edhe presidenti, edhe çdo deputet, edhe çdo qytetar. Sigurisht, edhe çdo qytetar që të bëjë një kërkesë për të shqartuar. Adresohet gjykatës kushtetuese. Por ne nuk jemi në situatë që të kontestojmë një akt i cili ende nuk është në fuqi. Pikërisht këtu, pra i vetmi organ sipas jush, prandaj adresa do të ishte Komisioni Juridiko Ligjidhënës, i cili do të bënte interpretimin e dispozitave të hyrjes së fuqi në të një ligji dhe ai vendim i Komisionit Juridiko Ligjidhënës të jetë baza juridike që Gazeta Zyrtare, organi kompetent për shpalljen e ligjit, ta bëj të njëjtën. Ju mendoni, se tani të dalim edhe te kjo çështje, ju mendoni që Gazeta Zyrtare në një rast të tillë do ta botojë ligjin? Do të duhet ta botonte. Do të duhet ta botonte, sepse të kuptohemi, edhe presidenti duhet ta nënshkruajë dekretin. Po e refuzon. Pa diskutim. E marrim të mirëqen këtë faktin që presidenti nuk po e firmos. Në një rast të tillë, pas një veprimi të tillë, mendoni që Gazeta Zyrtare ose titullarët e Gazetës Zyrtare do ta firmosin, do ta botojnë? Ashtu, titullari i Gazetës Zyrtare detyrimisht atëherë do duhet që të zbaton interpretimin juridik të kuvendit. Sepse Gazeta Zyrtare është organi i administratës shtetërore, që do të thotë është pjesë përbërëse e qeverisë. Që do të thotë qeveria i përgjigjet parlamentit. Presidenti nuk i përgjigjet parlamentit, përveç në rastat ekstraordinere kur ka shkelje të ligjit dhe procedura për ngritjen e përgjegjësisë së tij është e rregulluar saktë, 2/3 e votat dhe iniciativa nga parlamenti në gjykatën kushtetuese, 2/3 e gjykatësve kushtetues e shqirtojnë përgjegjësinë. Në këtë rast vepron organi i administratës shtetërore. Organi i administratës shtetërore është përgjegjës para parlamentit, sepse administrata, qeveria i përgjigjet parlamentit, se parlamenti shkarkon dhe emëron qeveri. Dakor. Në një situatë të tillë, në qoftë se ndodh te kjo, tani të hyjmë pak te interpretimet, a mendoni që kundërshtarët e ligjit, ata që kundërshtojnë, ata që thonë që është sjellë në mënyrë jo kushtetuese, dhe do ta diskutojmë edhe këtë pjesë edhe pse është ezauruar, por megjithatë ja vlen, në qoftë se botohet në këtë lloj mënyre në Gazetën Zyrtare, pa firmën e presidentit, por me procedurën që e sqaruam, a hyn vendi përsëri në një moment ku të gjitha palët sërish do të fillojnë të interpretojnë në forma të ndryshme zbatimin e ligjit? Atëherë procesi futet në korniza juridiko-kushtetuese, sepse ligji shpallët dhe ai bëhet atëherë i kontestueshëm në aspekt juridiko-kushtetues. Dhe në këtë rast gjykata kushtetuese do të prononcohet. Tani gjykata kushtetuese nuk ka lënë për shqirtim, sepse askush nuk konteston një ligj i cili nuk është publikuar, nuk ka hyrë në fuqi. Sigurisht, po. Kjo pjesë është e qartë. Ashtu, do të thotë, po që se vim deri në situatë që ligji të botohej në Gazetë Zyrtare, bas interpretimit, organi kompetent i administratës bën shpalljen e publikimin e ligjit
Ligji pra hip në fuqi, ai botohet nga gazetë zyrtare dhe prej atij momenti fiton të drejtën çdo qytetar dhe subjekt juridik dhe organ i pushtetit shtetëror që ta shfaq mendimin e vet në gjykatën kushtetuese dhe të konteston kushtetueshmërinë e aktit. Po nuk mendoni se do të hyjë kjo mënyrë e miratimit të ligjit, ose e vënjes në fuqi, më mirë thënë, të ligjit në interpretime politike pastaj? Jo po ndodhi kështu, jo po kështu nuk duhet të ndodhi, e keni parasysh debatin politik? Kam parasysh, po pikrisht këtu do t'jetë rrugdalja, sepse edhe ata që do ta kontestojnë procedurën e hypjes në fuqi, rrugën do ta gjejnë në gjykatën kushtetuese. Do të thotë juridikisht i japim kahje zgjidhjes së problemit. Kjo pyetje e interpretimeve vjen, sepse që të lidhemi edhe te mënyra e votimit, sepse edhe mënyra e votimit, ashtu siç u votua, pra pa atë debatin e tretë të ligjit, interpretohet politikisht. Opinioni i di, sigurisht që edhe ju e dini, që një palë thotë se nuk kishte hapësirë për të diskutuar amendamente të tjera, një palë tjetër thotë se do duheshte për hir të demokracisë e tjera me radhë. Nuk do të kemi situatë të tillë, ose si e shihni një herë ta sqarojmë votimin e ligjit? A është gjithçka e qartë që mos ketë interpretime politike, po sipas ligjit, ashtu siç thoni ju, duke marrë nenet e caktuara, të themi që ligji është miratuar brenda kornizave të sakta? Hutia është fut në dy dispozita kundërthënëse që ka rregullorja për punën e parlamentit. Në njërën në të cilën thuhet se në lexim të tretë mund të hapet debat vetëm për amendamentet të cilat janë pranuar në fazë të parë dhe të dytë, dhe në një dispozit tjetër thuhet se ligji vetëm votohet dhe nuk hapet debat në parlament. Respektivisht nuk mund të shtrohen amendamente. Iftarët e ide se është dashur të ketë debat në ushtrimin e amendamenteve, mbrojnë dispozitën e cila thotë se ashtu. Të tjerët janë iftarë të ides se në lexim të tretë më nuk ka debat dhe nuk mund të ushtrohen amendamente, sepse faza e sjelljes së ligjit me të drejtën e ushtrimit të amendamenteve është absorbuar, është konsumuar në lexim të dytë dhe në lexim të tretë vetëm deklarohet parlamenti e shfaq vullnetin e tij politik për normën konkrete, për ligjin konkret, që i qëndron pas ose tërhiqet dhe bën përpunimin e ligjit. Dhe kjo dihotomi e këtyre dy dispozitave u jep mundësinë që të ketë këtë diskutim. Këtë diskutim. Po varianti i sjelljes i hedhjes në fuqi të ligjit me botimin në gazetën zyrtare nuk e jep këtë mundësi, apo jo? Nuk e jep, e mbyll. Dhe të dalë te mendimi im për atë që më thatë si është aprovuar ligji. Unë mendoj se nuk është dash të hapet debat, respektivisht mundësia e ushtrimit të amandamenteve për përmbajtjen e ligjit. Në fazën e tretë. Në fazën e tretë. Sepse kjo çështje është konsumuar në fazat paraprake. Kjo fazë është e rezervuar vetëm për situata kur presidenti shfaq dilemë me përmbajtjen dhe i sugjeron parlamentit, shqirtoj edhe njëherë se a është rregull që të sillet ky ligj apo jo. Dhe vetëm kaq ka të bëjë kjo çështje. Presidenti ka shfaq vërejtjet e tia, parlamenti ka mund t'i pranoj ose t'i refuzoj. Në rastin konkret, parlamenti i refuzoj. Sepse u deklarua përsëri me 61 vota dhe tha se unë qëndroj mbas propozimit që kem dhënë. Partitë e pakënaqura mund t'i mbajnë edhe më të tij. Se është kështu, flet edhe fakti se shumë shtete në këtë mënyrë kanë rregulluar këtë çështje. Dhe në kushtetut në mënyrë shprehimore kanë thonë se nëse ligji herën e tretë, pas refuzimit të nënshkrimit nga ana e presidentit, aprovohet me shumicë absolute të votave, ai me automatizëm hip në fuqi dhe shpallet. Kështu e ka Greqia të rregulluar.
Kështu e ka Italia të rregulluar, kështu e ka Kosova parafërsisht të rregulluar, kështu e ka Kroacia parafërsisht të rregulluar. Ka dhe modele tjera, Hungaria ta zëm. Thotë se nëse presidenti ka dilemat e tij për kushtetueshmërinë e përmbajtjes së dispozitave në një propozim konkret. Ai na fat prej 5 ditësh, nga dita kur është aprovuar norma, i drejtohet gjykatës kushtetuese dhe merr mendimin e gjykatës kushtetuese para se ta firmos ose ta refuzoj dekretimin e ligjit të caktuar. Do t'ju bëj edhe disa pyetje që kanë të bëjnë me atë se pse nuk bëhet ky veprim. Tani të ndërhyjmë pak edhe në interpretime politike, por do të bëjmë një shkëputje dhe rikthehemi në pjesën tjetër të intervistës me zotin Naser Zyberi. Na ndiqni. Përshëndetje, mirë se erdhët në program. Ligji për gjuhët, edhe pse i miratuar, ka mbetur ende në sirtarin e presidentit Ivanov. Kryetari i Parlamentit Xhaferi, por dhe politikanë të tjerë, thonë se do të gjenden mënyrat se si ai të fillojë të zbatohet. Por nga ana tjetër, a jepet kohë kështu negociatave për çështjen e emrit dhe kështu siç është situata, ligji i miratuar, por i pa vënë në funksion, kënaq të gjitha palët, ata që e votuan dhe ata që e kundërshtojnë. Ndërkohë, në kontekst edhe të situatave të tjera politike të brendshme dhe të jashtme, a është më mirë që një çështje të stërzgjatet apo të kryhet sa më parë? Sot do të kemi një program më të veçantë, do të sjellim 2 intervista. E para është me zotin Naser Zyberi, jurist dhe ekspert i çështjeve juridike, ka pasur disa funksione më herët, i cili do të shpjegojë se cilat janë mënyrat e daljes nga situata me ligjin e gjuhëve, i miratuar, por që presidenti, pra siç tham, nuk e nënshkruan. Dhe më pas do të sjellim një intervistë tjetër me Daniel Serwer, një nga ekspertët më të njohur dhe më të mëdhenj amerikan të Ballkanit. Do ta pyesim atë për gjeopolitikën dhe për ndikimet e mundshme ose të ndryshme në Ballkan, sidomos ato ruse, por edhe se si ndikojnë çështjet që lihen të hapura, siç është ligji për gjuhët, në politikën e vendit, por edhe më gjerë, dhe a mund të përdoren këto situata për nxitjen e tensioneve? Do të fillojmë menjëherë pas shkëputjes së parë. Na ndiqni.